Muhamet Rumbullaku tashmë zyrtarisht është drejtori i ri i policisë së shtetit. Pas mbledhjes së qeverisë, ministri Çuçi njoftoi emërimin e tij, duke e vlerësuar si një oficer karriere dhe një drejtues të rëndësishëm në kupolen e policisë. Sot Këshilli i Ministrave emëroi drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, zotin Muhamet Rumbullaku. Mban gradën e drejtuesit të parë në piramidën e policisë së shtetit dhe plotson të gjitha kushtet për të qenë drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. I pyetur nga gazetarët në lidhje me deklaratën e Gledis Nanos, i cili tha se brenda rradhëve të policisë ka patur dekonspirime për operacione, Çuçi u shpreh se do të ketë hetime serioze, ku llogari do të japë dhe veti ish drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Kur se di drejtori i përgjithshëm i policisë kur ishte në detyrë, vështirë se do ta di ministri këtë gjë, kështu që ajo është në hapësirën e informacionit që ka drejtori i përgjithshëm i policisë. Ne pa diskutim që do ta hetojmë dhe do ta thellojmë hetimin dhe pa diskutim që do përfshihet edhe ish drejtori i përgjithshëm i policisë i cili ka bërë këtë deklaratë të tillë. Në intervistën e parë dhe të fundit si drejtues i policisë së shtetit, Gledis Nano për mediat franceze tha se 14 persona arritën të shpëtonin arrestimit pasi u informuan nga brenda strukturave policore. Nano ju referua operacionit Plumbi Art, ku u lëshuan 32 urdhër arresti dhe vetëm 18 u zbatuan. Në mesin atyre që arritën të shpëtonin policisë ishte dhe Ervis Martinaj, fati i të cilit tashmë nuk dihet.